Hocam namaz farlısı ya. Bitirdi biz namazını kapar. Tıttan yeğitim. Afiyetan can eğitim inşallah. Pas de chimse, namaz yancht direk i fejs. Osht tila islamit. Osht lidhja mes njërit dhe Allahut. Osht një emanet e cila e kena mbarë mbi supët tona. A dit që kena hinë gëllik, a dit që kena thonë vitës muslimat, e ke marë një përgjësi edhe ke thonë Allahut që në kam e falë namazin. E nëse ti në këtë mënyrë, prej zvoglimit e falë namazin, deri në momentin e vdekës, atëherë thot nga mirë a.s. Të parën pyetje, e u e lëma ju se lëllë abdi jamën kjam, të parën pyetje që Allah ka me napi dytë në kamit është namazi. Nëse namazi është në regull, tamam si duhet, i ki falë ketë, fazët, atëherë pyetjet e tjera do të vinë malet edhe malet. E kini patë makarën, kur ato fjet e para, kërë anis robaqepsi, apo ajo mjeti që ka një të maqina. Nësë ato fjet e para anis me ishtinë në vend, apo ato gratë kur ndreqen ato fanullë, ato plakët, apo trejët, apo në parasysh, në kështë në vendësi, kërë anis e me ndreq fanullë, fjet e para kërë anis e me i bo, nëse i bëjnë të mama të reket, fanullë e ka në shku në rëndë. A ma parëmë në fjet e para me nga tru një në altë një poshtë, qka dele e fanullë? Del fanullë për elefant, një aveshë. A ma këtja bëjnë ato fjet e para, e dinë se sa fije du të mi bo të në fillim, pas ta e dhe dinë dhe më thonë sa fije mi bo në fond. E kështu më është me punë në namazit. Ato pytet e para, nëse të vinë rëndë, nëse është e letë, pyetjet e tjera vinë edhe ma lehtë edhe ma lehtë. Po pyetja e parë nëse zëglavitësh, ajo makara kur ja nis me pështjell atë penin, kur ta nisesh me pështjell, atëherë del ai lomçi shumë i madh, sepse ato fjet e parës ja ke bërë. Ja ke bërë një këtu, një atë, një 30, një 50, je zëglavitë edhe tu ka bërë lomçi. Në që dole lomçi i vogël, del dhe më thonë i madh. E kështu është me namazin, kur pyetjet e para kalojnë lehtë, atëherë vinë ma lehtë edhe ma lehtë. Kur pyetjet e para të vështërësohen, të s'ki e gjevab, s'ki e përgjigje, për namazin, atër janë njësin pytët e tjera ma fështira dhe ma fështirë ma. Pa dyshim se namazin është një sebeb që ti me fitur edhe gjennetin Allahu Gjeleshën, është një rast, vjen një sahabit e pengamira sëm, një beduin, një katonara, një fshatare që li ka jetu në për shkretin, edhe i thot tjera që në Allah, mi kalzon mund disa pun, nëse unë i punoj ata, kam i hinë gjennet. Ato, kështu, s'ka ndit ato djatë shmajt me filozofu, po drejt, ka thënë e Resulullah, më kalëzën mu, që ka me punu, po më në me fitu gjennetit. Për nga mirë a.s. i thot, fale namaz, i thot, e jep e shahadetit, tu e shahadetit, fale namazit, më baje Ramazanin, jep e zeqatit, edhe shko në haqë në sëmën mësit. Nëse këto punë i banë, kemi në gjennet. Thot, të janë Resulullah, nëse unë i baje, a kam në gjennet, thot, nëse i banë, thot, ti kime shpotu në dy një dhe në një. Edhe kështu shkon, për nga mirë a.s. i thot, sahabëve, nëse ki thot e i ban që këto punë, me të vërtet ka me shpëtu. Kjo është shumë thjesht, kushtet e islamit, nëse ti i ban në dy një, e prej zvoglimit, nëse ti janë njësë, e cila nuk mërko jashta 50 minutave gjatë ditës, këta shosh 5 namazit, ka 10 minuta, nëse i dojnë 50 minuta, nëse qëto 50 minuta i dojnë për qatë dy një, ta di se do të shpëtosh në dy një dhe në hirë. Inshallah.